Mirë, kush ka pyetë tani? Kush e kishte? Afrodita, Elis. Okej, Gjirokastra me gjithë mëftoj. Mëftoj, sot mëftoj. Por nuk të dëgjoj zërin, vese. O, jem mjutët ose diçka. Gjirokastra e para? Po. Desha t'ju pyes për lavderimin e njerëzve, apo qenien e më të ulta. Ne mund ta ndiejmë se në vjet aktivist kur shikoj diçka të bukur, si ta menaxhoj veten, si që Po, e kuptoj, e kuptoj, e kuptoj. S'ke faj se jemi mësuar, të thashë, kemi bërë si zakon. Qoftë diçka ose për t'ja bërë dhe qefin do njërë tjerëve, apo jo, themi, sa bukur që dukesh, ose ku djonë. E kuptoj, ose fëmijëve, për shumë, që, apo jo, sa bebe bukur, ose sa ku djonë, kalamajs, dhe mos që i përgdelim, ose këshumë ne shqiptarët, apo jo, tani, përgjigja ime e kësaj është që domethënë në qoftë se do që të mësosh kur bën praktik shumë të natyrës dhe të qenieve, pra ke praktik, atëherë ti automatikisht e kontrollon veten. Automatikisht. Të vjen më natyrshëm. Mund të thuash një fjalë sa për të mirë, se do jemi njerëz këqinj apo jo, nuk do i shajm dhe nuk do rim pa fol, apo jo? Por pak me, domethënë ti nuk evolon kur lavdëron për dy njëri të familjes apo në shoqërinë. Ne nuk evolon. me rezerva. Me kujtë, jo me hap, do më dhe në gjithë, me argju energjin të, sepse zëri është pra energji, është energjia jote dhe do të thot, pra, qëto ju gjithë vëpërëm, edhe të folërën, quëtë karma. Dhe automatikisht do vi, më beso mua, do vi natyrshëm pasi ke bërë shumë praktik të mantrave të këtyre gjërave, do të vi krejtë sa natyrshëm që mos të vjesh kështu, domethënë mos të harxhosh energjinë tënde kokën kokës. Shumë të drejtë. Po them vërtetën, ëh, sepse unë mund të edhe të gënjeja, po nuk më lejohet të gënjej, sidomos kur flasim me kënd drejt gojës. Nuk gënjej Pra, dukur. pak me rezerva dhe përqëndro, për shembull, atë gjën e bukur që ke një njerëj, mund të thuash sa ditë e bukur sot, sa bukur që është, për shembull, nëse je Gjirokastër. Çka ka Gjirokastër? Kemë Gura, një rruga. Natyrë, qielli sa bukur. E kombinon me diçka. Pra, kjo do të thotë që po përdor mendjen, trurin për diçka për të evoluar për veten. Kjo ishte qëllimi. Në rregull? Okej, okay, vazhdo. Kush e ka? Afrodita, Monda? më fal, Monda pasaj. në lidhje gjithmonë me temën që po flitnim. Njerëzit kanë momente jo të mira dhe gjithmonë është mim, pastaj ti më korrigjon që kur flasim fjalë të mira i ndihmojmë ata që të ndjejnë të ngrenë humorin, të ndjehen më mirë. Dhe më thënë, normal që nuk do të flasim fjalë të këqija, por edhe fjalët e mira them se janë vibracione të mira Po, kur po, shprehen. po, Edhe që nëse vërtet. janë gjithmonë ndaj natyrës, po janë ndaj njerëzve të dashur që kemi përreth. E kuptoj, është paka shumë e njëjta pyetja apo jo si më përpara. Dgjoj, kur ti thua një njeriu për shkakun që nuk ndihet mirë ose ka pasur një ditë keqe ose diçka, po marr një shembull, ëh. Okej. Ky njeriu, domethënë, ndoshta i duhet të reflektojë. Pa Për tjetër. gjërat që ka bërë, ndoshta karmat apo jo, kemi gjithë se cili ato të vetat, dhe kur neve ndërhym tek ky personi, jo për gjithmonë, po po themi ndonjë rast, atëre ndoshta neve ndërhym tek rregulli hyjnor ose tek gjërat që domethënë është si të bëjmë një bamirësi. Dhe është të bëj një bamirësi, një lypsi, por ndërkohë që ai do ta kryej, ta mbaroj atë vetën, dhe neve kur i japim diçka që nuk duhet, nuk po them gjithmonë, atëherë ne ndërhyjm tek rregulli hyjnor, sepse ai nuk e lëm dot mbaroj atë karmën që ka. Por edhe tek njerëzit e shtëpi, nuk po them që s'do themi asnjëherë, po po them që neve nuk evolojmë. Plus harxhon dhe energji, ka dhe njerëz për shkakun që kërkojnë vetëm fjalë të mira nga ty. Këto quhen njerëz që duan ta thithin energjinë.
Edhe ne i hapim se na vjen gjunaf ose Vampira, vampira. është e vërtet. domethënë nuk po them për të shtëpisë, po domethënë kjo është realitet. Është Dhe e vërtet, në ka nuk shumë evoluojmë personaj. neve, thjesht domethënë nuk domethënë nuk evoluojmë. Pavarësisht se kemi zemrën, ka dhe shumë njerëz që keq përdoren. Okej. Nga Kemi përpunë tonë, balancën tonë vetë dhe kemi kujdes me fjalët që themi, atëherë ne evoluojmë automatikisht. dhe Po? ne dim, kemi eksperienca plot që jemi keq përdorur dhe nga ta afërmit tan. Po? Duam apo s'duam, Po, ne po. është e Të vërteta. sinqertë sot. Ka sidomos persona që qahen vazhdimisht sepse Ka kërkojnë një njerëz që komfort. qajnë edhe duhet marrë energjinë tënde, po ti në fakt je duke rënë poshtë dhe të një energjia jote, niveli Tani shpirtit. njëri qajet dhe thot që oa, shi si jam, jam shëndosh, jam këshu, jam ashu, ose jam çdo gjë. Edhe unë i them që Tu nëse ti je e bindur, shëndosh. jo, nëse ti je bindur që je, yes, sepse ajo bindja jote ekziston. Nëse ti bindesh të kundërt, do jesh e kundërta. Po, sigurisht, Ose edhe ata kur thon njerëzit mendimet që ai. ushqen, mendimet që ushqen je. Po, por ti, domethënë, Kontrollojmë temën. po, kur je në balans me veten, domethënë je përputhur me parimet e pastra, me ligjet hyjnore të universit. Këto gjërat e tjera të thash automatikisht në mënyrë natyrale do t'ju vinë, do t'ju largohen këto gjërash. Por në qëse ne japim, atëherë thotë universi, ok, t'jap më shumë, t'jap më shumë njerëz dhe për qarë, ku ti do t'i thuash, lavdërosh për ditë, ose t'argjosh energjinë tënde, dhe risa t'argjosh fare, gjelësh bosh, më kupton? Po, për kafshët, mund të flasim, dhe më thonë, nëse ne jemi me një fmi të vogël dhe i tregojmë sa maci bukur, ose këto... Po, tani unë s'po them që s'do them jashtë njëri fjalë mirë, ha? Mos na keq kuptoni, por jo gjithmonë, gjithkohës, sepse në qoftë se kemi ndërmend për evolimin e shpirtit dhe na fjalën. Tani për kafshët ka njerëz për shembull që kanë kafsh, sigurisht nuk kanë plot miq, që kanë maca apo qen apo ku diun, do të kemi parasysh që kafshët njeriu është nivel Mos shaj macën tani. Ta them apo mos ta them? Tuaj e tutëm. Do t'i dini apo mos t'i dini? Dua, Po, dua. kafshët nuk quen qënit të lartës. Njëri ju e qënit më lartë, sësa kafshë, apër ka inteligencë, ka artikulim të fjalëve, etjere, etjere. Pra, Do me nuk e thënë a për dita qënit. është e vërtet që kafshët janë këtu që ndosha të kthehen njerëz? Njerëzit që kanë qenë shumë, a është mirë për qenin, por jo për njeriun, sepse njeriu po merret me qenjet ulët, vën që të merret me qenjet e larta. Mund të rrisë dhe egon. Qeni që kështu që vjen gjithë ditën. Ka kështu si Lolo. A fillojmë me pyetjen time? Pra, desha me të thënë që unë s'po them që nuk duhet të shajmë ose në kështu po, por nuk evolojmë. Qofse kafshëve ose dhe njerëzve që nuk janë të lartë. A për gjithë, mund të them të them në pëtje? Okej, okay, Irma, një sekundë, pëse ja ndalova 3 herë. Apo... Faleminderit. Ja ke ndaluar Elisës fakt, e ka Elisa. atyre asë njëra nga zoomi, okej, okay, po, e me sinjeri, sepse, okej, okay, pasta e ruan, Po, ruan Elisa, pasta e Irma, okej, okay, pyetja jeme nuk është pyetje, po është ide. E po du me lidh me tyje, se dyqysh më ka arsi në krye, fjole, meditim, dënë thëtë, qendër, Po. po më ka ardhën krye që me dit, me dit, Po, bravo, shumë bukur. e që kjo më ka ardhë kështu vetë, tash po bashkë e mirë, tash e fjallë bashkë e ma thjeshtë, s'ka ku shkon ma mirë, Po, bravo. me dit ishka. E për që ato, po ta qef me do me tyje, a është e vërtit? Është e vërtetë, sepse kur ti mediton dhe balancon energjitë tua dhe përsërit mantrat, ti bëhesh i ditur, lidhesh me elementet e natyrës që t'i jep akoma më shumë inteligjencë, dituria është automatike. Në qoftë se bën meditim lotësosh na ka fjalën. Pa jo fort Ata meditim. kanë të thonë ti që vërtet, po unë e kumni një zonë vetë jo më konë, unë Zëri ka vetë thonë, dijes.
Po, po, Do medicina do të thotë si ndërzim. të drejqon trupi, rritë për qenë sytë për shumë vulli. Po, medi do të thotë... Ate për shumë një. Shumë bukur, është e vërtet, pra meditim do të thotë në mes, në qëndër, por neve fitojmë dituri, është e vërtet. Ma dje, ku sa më shumë që ndërzim që të bësh, i kupton dhe gjërat që nuk e kuptojmë më përpara, që ishin shumë të vështira, të duken shumë të leta pastaj, automatikisht. Ok, i sigurisht. E unë të përshëndes faleminderit që më përgjigjë. Fiton dituri, fiton absolutisht, fiton dituri, sepse vibracionet e tua rriten, ti balancon elementet e natyrës, frekuencat e mira të vinë, dituria hyjnore, energjia hyjnore, i ke hapur më shumë rrugë ku të vi. Është e vërtet. Faleminderit. Elisa, kënaqësi. Kënaqësi. Elisa, pyetja ime është cili është dallimi midis avatarit të ti, Jezusit edhe diellit? Sa pyetje të kollajshme që kishe. Po më intereson ta di sepse ashtu shumë kam parë Jezusin dy herë në ëndër dhe jam shumë jo jam fare fetare në fakt. Edhe nuk është se i dha shumë rëndësi. Atëre avatar besoj nuk e di për e ke fjalën për prashantri veten apo jo. Nuk e di. Po, midis avatarit, piti edhe Jezusit dhe diellit. Atëre filloj me diellin. Dielli quhet Sol il Sole në italisht apo jo? Do të thot shpirt, the soul në anglisht. Regull? Pra, dielli përfaqëson është shpirt. Neve njerëzit që jetojmë në këtë botë, këtu, ku na ndriçon dielli, neve njerëzit kemi frymë. Okej? Okay? Frymë. Që marrin frymë. Frymëzohesh. Pra, fryma jote, kur e volon ti, një njeri kur e volon, punon me veten, qëndërzon veten, kryen veprimet që duhet bëj, për të evoluar, evolon, dhe arrin të bëhet si fiton një shpirt, nga frymë shndrohet në shpirt, pra spirit, but soul, në anglisht, ok? Atëre kjo do thot që koherenca e shpirtit tënë bëhet njësoj me koherencën e diellit. Atëre ti ke fituar një shpirt, ti ke dalë nga matriksi. Një kjo, ok? Pra, a lidhja me avatarin, dhe më thënë, shumë e madhe të fitosh një shpirt, është të dalësh nga cikli lindjeve të tekjeve, nuk vdes më. Qëllimi për cilin jemi këtu. Qëllimi për cilin, çdo një prandaj ka lindur njeriu për të fituar një shpirt. Sepse njerëzit thon ti je shpirt i mirë, ti je shpirt kështu. Në fakt njerëzit nuk kanë shpirt. Njerëzit kanë frymë. Në gjuhën popullore quhet shpirt, është si shpirt. Oh. Po teknikisht është frymë. Dhe kur evolon, rritet evolon shumë me disiplinë, evolon, atëherë fiton një shpirt dhe bëhet si dielli. A më falë Afrodita, ne kemi patur një shprehje për shembull, sa frymë jeni në shtëpi? E kemi përdorur. Sa frymë jeni shtëpi, sa njerëz, po. Po, sa njerëz. Në vërtet. Dhe avatari tani të paktën për njerëzit që e njohin. Okej, okay, avatari, pra frymë do të thonë qenia, okej? Okay? Shpirti. Që në gjuhën popullore që qenia, un jam një qenie që përdorim si mantra. Tani që do të thot brenda trupit ton, është trup, mendje dhe shpirt apo jo, ose frymë. Tani brenda nesh, tani ka qenie që jo shumë shpesh, një herë në 5000 ose 10000 vjet, vijnë pra nga botë të sipërme që quhen avatar. Dhe vijnë duhet lindin në formë njeriu, të paktën në epokën ku jemi tani. Okej? Okay? Dhe tani avatari për shembull është e ka shpirtin brenda ti që quhet Paramatma. Pra këto janë teknika fjalë vedike që në fakt e kemi në shqip sepse para do thotë i parin. Do të thënë përpara, para atma është shpirti. Pra para me atma do të thënë shpirti suprem. Do të thënë është mbi diellin. Okej, okay, ja, kjo ishte pyetja ime. Do e lidhni me diellin? Okej, okay, pra është pak shumë okay. Delikate kjo temë. Pra ai është mbi diell, domethënë koherenca në gjuhën në shkencën e fraktalitetit kjo quhet fraktalitet i përsosur ose koherencë e përsosur, nuk ka më ku të shkojë. Rregull? Pra tani Jezusi e morën vesh për avatarin dhe për diellin? Po. Dhe avatari me qëra fjala vjen këtu në tokë, një nga arsyet gjithashtu është që ti mësoj njerëzve pra që kanë frymë, ti mësoj se si të bëhen me shpirt.
të dalin nga cikli i lindjeve dhe vdekjeve. Dalin nga cikli i vuajtjeve. Nga reinkarnimi, shërimi. Okej? Tani Jezusi, tani kjo Jezusi është pak tem kështu sepse në fenë e krishterë, edhe fjala Krisht, Krishna, Jezu Krishti apo jo, lidhje dhe kjo me vedike. Në fakt çdo gjë është vedike. Por e shtrëmbaruar i dhe një cipa, një copa tje, një këtu e bën lëmsheli, që njerëzit mos ta marrin vesh vërtetën. Po ka lidhje me Krishna. Krishna ka qenë një avatar para 5000 viteve, domethënë Krish. Na. A diçka që është më përpara. Pra Jezusi ai ka kjo pra shtyrën e tij. Jezusi Jezusi ka shumë interpretime. Kush është kryeti i Zeus, edhe lidhet me Zeusin, pra përpara krishterizmit ishte gnostika, gnostikët, gno, që lidhet me shqipen njo, dituri, ato thonin kur ditë vërtetën, je i lirë. Edhe të kri, edhe të Biblia e ke këtë, Petër Zhej ka studuar shumë Biblia, dhe aty ka thënë, në Bibël apo jo do të njini të vërtetën dhe vërteta do t'ju bëjë juve të lirë. Këtë thot Biblia, si tek Jezu Krishti e thot këtë, tek Biblia, si pas Biblios. Po, një vale, edhe Jezusi me gjera fjala, kishte 12 dishepuj? Po, 12 shenja. 12 dishepuj, pra është dhe astrologjike Biblia, edhe unë e kam studuar. A qëtë... Të paktën në fenë në krishterë. Dhe, ja një sekund, pra është konsiderojë si djeli Krishti, gjithashtu një interpretim tjetër, pra që shkon tek 12 muajt e vitit, tek 12 shenjat e zodiakut, dashi, demi, gjithë këto. 12 shenjat, shkon djeli dhe quhet viti. Edhe është pra, është astrologjike shumë. Ka dhe shumë gjithë. Po pak kanë këto krishterët e kanë. Jezusi pra, e marrë vesh pra Krishna, dhe më thënë është koncept i marrë nga Krishna. Edhe shumë gjëra tjera ka Jezusi, oke? Okay? Kjo dhënë thjesht një lidhje për avatarin djelin, dhe Jezusin, okej? Okay? Mirë, po Irma? Doja të thoja këtë, okay. Këtu, me shënëse imi të kjo tema, që të paktën unë që jam me fesë ortodokse, të paktën e kemi ruajtur këtë, lavdi zoti, lavdi zoti, lavdi zoti. Po, lavdi, lavdërim. Po, lavdi, lavdërim, pra, direkt me këtë. Po, por, është e pyti ajtë, lavdërosh, zotin, dhe më thënë, duhet të njohësh cilësit, apo jo. Ta. As krishterizmi, as muslimanizmi, a më thënë, nuk e kanë të caktuar çfarë është Zot. Për shembull në Mekë ke atë që aty që rregullojnë atë, ajo është ajo e Saturnit. Për shembull e Shivës, pra ka shumë gjëra. Okej? Okay? Shtatë qirind të krishterizmi, atë shtatë, a do? Qirind janë shtatë çakrat, ka njëri ndriçuar e tjerë e tjerë. Po kubi, kubi i Saturnit, bravo. Sepse Saturni pra quhet roja e Matrixit. Dhe ka ngjyrën e zezë. Pyetje tjetër? A unë e kam po kështu nga astrologjia e kam. Po po. E kisha për yjesit. Po. 27 yjesit. Këto lëvizin apo lëviz hënat e këto? Janë të lëvizshme apo që ndrojnë galaktik, të galaktika rruga e qumshtit, djeli, do më thënë s'kam një qartësi si që ndrojnë në, me tokën e shesht, e kam fjallë. Po, me tokën e shesht, e toka e shesht, në qendër të tokës, po ta marrim qendrën e tokës dhe sipër ke yllin polar. Po. Që quhet dhruv, quhen vetikët. Tani rreth këtij yllit polar çdo gjë rrotullohet. Të gjithë yjet lëvizin. Edhe dielli dhe ëna, të gjithë, edhe yjet. Ti shikon yjet, po ti shohësh ato rrusha e vogël, për shkak që quhen, po ta shikosh një orë shtu pas 3 orësh ka ikë atje. Po ti s'ke lëviz. Pa to kanë lëvizur. Apo jo? Këtë gjithë. Po, ne kemi mësuar që edhe kërëcën me makinë, nuk po lëvizhti, po lëviz toka. Po, bre, po, së do që tjetë, e toka është e sheshtë, nuk lëviz. Ujësia e numër 1 dhe kod 27, si ka në emra? Po, do të japë unë, do të tregojë unë. Ok, falim deri. Ashwini është e para. Është simbolizon pra rrezet e diellit që dalin të para dhe simboli kalit i fundit është Revati, që quhet përplotësia e gjithçkaje. Pra janë terma që në Shqipëri nuk i njohim fare. Dhe hëna shkon çdo një ditë e gjysmë tek 5 ditë, po. Si, po, tek njëra, pastaj tek tjetra.
dhe lëvizja e hënës tek njëra nga këto ndikon tek mendja jonë, tek mendimet e tona. Tjera. A jemi hënë të mirë sot apo jemi hënë të keqe? Po njerëzit Afër, Lita. ndodhin. Po pra, Po, Irma, të lutem, edhe një super, po. pyetje se kam bërë vështirë tani edhe ika. Sa të fikë telefoni. A janë më të predispozuar myslimanet e mbuluara për të dalë nga matriksi? Një njeri që nuk bën qëndërzim, mashkull, femër, asnjënës, kafsh, qenie, në qoftë se nuk bën qëndërzimin dhe përsërit mantrat, lavdëron më të lartin hyjnore, nuk bëhet vegetarian, nuk zgjedh të shkojë drejt diçka më sipër, që është e vërtetë e vëluar, nuk del kur nga matriksi. Qoftë i mbuluar, i pambaluar, me mbathje, me ashtu me gjitha, për gjithë, jo vëdhëm për ato. Okay. Je shumë e madhe. Faleminderit. Mantra që ka... Po, e po si për të... E po si... Ka mantra të shumëvojshme për gjitha këtë që pëtuat? Në fakt, i gjithë e po si është vetëm e mantra. Mantra. Dhe të kur të lexosh me nga qendra e gojës, po të lexosh eposin, është mantra të gjithë shka. Sepse janë fjallet e avatarit. Për ata që e njohin. Po Suada? Në një nga seancat që kemi bërë bash, keni thënë që nuk është mirë të shikojmë gjatë hënën. Dhe nuk e di arsyen, do doja ta dija se e shoh me fjalë thatë që mund të shikoni i vjet, por hënën jo ta shikoni gjatë. Mirë, do më dhënë më këtë dëgjuar, më këtë ndjekur, bravo. Po, me shë se kjo goca është, po të kjo pytja dhe vundarejshë, ose vere gjithë më bëshë në plot. Jo, jo, po është pak një shtesë që vere se gjithë më bëshë në plot, bombardoj njerëzit story hëna e plot, hëna e plot. Na jepi që këtë ka shumë dikim. Po, hëna e plot është kërëna dhe ka gjithë fazat e vetë, apo ja, është kretë naturale. Tani, unë ju thash ashtu, e thash sepse me qënë se njerëzit në ditët e sotën janë të mbërthyrë në botën mendore, mendojnë shumë, mendja, a jemi hënë të mirë sot, a jemi hënë të keq, është hëna, do të thonë, ndikon te mendimet e tona, siç e thash, apo jo? Moon, mind, ose menje, lidhet me hënën. Pra, në qoftë se neve i japim dedikohen shumë, do të thonë dhe elementet të tjera të natyrës nuk kanë një balans, sot, në ditët e sotme, të merresh vetëm të hënën të ndikon më shumë tek mendja pastaj. Të arrit energjinë hënore, më kupton? Dhe energjia diellore mbetet shumë pak. Sepse nuk kemi bërë lavdërimin mbi diellin apo me elementet zjarrin apo elementin. Pra unë thar që të fokusoni më tepër tek elementet e natyrës, sepse dhe neve jemi elementet e natyrës, kurse hëna mendjen e kemi, okay? Gjithë mendojnë nuk rindot 2 minuta pa nduar të pushtoj. E përforcon akoma më shumë. E forcon më shumë, e kupton? Prandaj për këtë kisha. Edhe në anglisht quhet monster, moon, star. Jo se është monster, se të anën, anë e konsideroj si përëndi, ma dhja është shumë i bugur. Apo e bugur si energy femoral. Edhe një pyetje të lutem. Edhe, po? Përsa i përket mishrave, okay, e diskutuam çdo gjë që ka gjak nuk duhet të konsumohet, po tani jemi bërë kështu edhe insektet mushkonja që kemi në shtëpi kur na vickojnë, na vjen keq. Po gjaku ju thosh po nuk është mickonjës. Nuk e di për këtë pjesë, për pjesën e insekteve, është gjunata vrasësh? Tani ndoshta mos jam njeriu i dur për këtë përgjigje sepse dhe unë kam shumë probleme të vrasë këto mizat, milingonat, por kur duhet në herë, duhet. A, je një shfarët. Por, do më thënë, qëpë se të bezdis shumë ty dhe kartë të shpjeve dhe për prish qëtësin, atëre, është... Po në qëpë se kënë rrugë, po kalon dhe është në natyrë dhe ti është kelë, atëre, pse duhet? Atëre për gabon. Kupton? Pra varë nga situata, njerë ju dhëtë, pra dhëtë kemi, dhe të jemi të vetëdishëm për situata. Këndërzimi të bën të vetëdishëm. Do më thënë për këtë. Mund të bëj një pyetje asë të ta? Po, Samantha, kush e da? Samantha? Po, Samantha, pa.
Afrodita, universi ka fund apo s'ka fund? Okay. Dhe Kam unë e shumë, kërkoj të këtë kam pyetje. dy pyetje, po kjo është e para. Sa shumë që mendoni, shikon që energjinë mendore kemi shumë të aktivizuar. Shumë. Pra, shiko, thua që e përmënda pak më parë, pra ke energjinë shik në rajan, dhe më thënë dy energji superiore, ose shakti, para shakti, dhe më thënë energjia primordiale, materia e zezë, që më në shkenstarë, sepse nuk e din, nuk e shikon, që më në zezë. Atëre, nga kjo energji, nga pas shive dhe në rajan, që në energji superiore pa kohë, okay? E lindi pra një qenie tre që quhet Brahma. Okay? Tani lindi dhe ka si përgjithësi për të ndërtuar gjithë universin. Pra 14 planet ekzistencës dhe në mes fare është Toka apo Ron, sipas teorisë vedike. Tani, meqense dhe fillon, kjo është fillimi i universit. Okay? Pastaj ai sa rron ky Brahma, pra një vit aty të është kujtë miliona vite në tokë, për shumbull. Pra koha në planet ekzistencës është ndryshme. Dhe në qoftë se, kur kënë baron, atërë në baron gjithë universë. Ndo njerë ka raste, ka padur dhe shumë mitologi në fakt që të regojnë që disa që një do dhe në shkatëruan fare, kur thimin ligjet hynore, për gjë shumë gjare keqë, atërë vjen energjia shivës, e treta që shkatëron gjithë shka. Edhe mbaron, Wow. ose mbaron vetë kur mbaron procesin. Pra, universi di, i njeh, mirë po dhe kur mbaron, prap lind nga fillimi. Pra nuk ka mbarim. Mbaron, lind. Mbaron, lind. E pra, si është edhe aty te e, po si e kam lezuar unë aty që është e shkruajtur në fund, edhe pra ndaj e kisha këtë si pyetje. Edhe një tjetër që kam lezuar te e po si dhe kam kureshti ta di, është tani nuk po kujtoj se kam librin para, vetëm mbaj mend një pjesë që thotë hynia, thotë vjen, domethënë vjen sikur është rasti avatari që vjen këtu për të luajtur me njerëzit, në një farë mënyrë kjo pjesa këtu ideja e luajtjes me njerëzit, domethënë çfarë jemi ne në sytë e atyre lart, e kupton? Është Po, neve do më dhënë thujem karmat për ditë, kur neve edhe pastaj lutemi gjërat të po ndryshme Po, dhe... atyre, pse nuk e ka dhënë këtë diturinë dhe më përpara? Dhe më thëmë, pse nuk Po. është ofruar këtë dituria më përpara dhe shumë gjëra neve si njerëzor ne nuk i dim dhe i thujem nga pa dituria jonë, dhe më thëmë, një farë mënyre, pse duhet të Sepse, jemi... po, sepse kur filloi epoka e errësirës, vetë njeriu i thyu ligjet hyjnore vetë. Pra, stër, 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 stër. Dhe më thëmë, Gjyshërat. Atëra, atyre, kur ta i vetë thyrën, Vetë vjen një një post sekundë. që thuhet vetë biri i tokës e syvi. Biri bëri. Po. Por, Po. shiko, pra, njerëzit edhe në tokë, thot piti dhe këtu mund të ketë parajs. Në më thënë, ka patur historia toksore që ka patur në takë. Parajs dhe thot, ligjet njerëzore dhe ligjet hyjnore janë njësoj. Do të thënë, çdo kush respekton ligjet hyjnore të universit. Nuk i thyen, okay? Tani Harmonizëm. disa prej atyreve i thyen ose ata që drejtojnë tani i thyen stër stër gjyshërit e zënë para 5 viteve apo diçka e tillë, atëre automatikisht kur thyen ligjet hyjnore, niveli shpirtit ulet. Okay? Ti s'din çfarë bën dhe humbet diturinë. Nuk ke diturinë. Pra kështu u zhduk edhe dituria vedike, ose dituria kohëve të arta. Do më Nga thënë, këto janë... dëshira e atyreve. Tani neve që kemi lindur këtu, që do kemi diturinë që është në toga, jo? Plus, kër e thyrën ato, kër u zvogluan shpirti, si më thani atyreve, erdhen qenie të tjera, pastaj që i din ligjet hyjnore dhe bën gjithë shka që njerëzit mos t'i din, që mënyrë që mos t'i rritet shpirti, që mos të dalin nga matrisi. A isha Po, kushtush? a Po, këto po, po. qenjet, a janë pjesë e këtyre qenjeve Abraham që kanë pushtuar botën sot? Këto i ke gjithandej. Wow. Nuk është atë. Afrodita, mi mbroma. Mi mbrëma? A mund të bëj një pyetje të lutem? Po. Afrodita, unë me thënë drejtën, nuk i kam bërë seanca që në fillim, i kam bërë së fundmi, por do të bëjt pyetja, a është vërtet që ndikon edhe pse kaq sa kam bërë, domethënë ndikon jetën tonë për mirë, sepse po shoh kohët e fundit, faleminderit Zot dhe ty, domethënë që çdo gjë që kërkoj, e vogël dhe e madhe, domethënë më e ke parasysh
Ose çdo çdo person që reportoi diçka. Po, nuk e di të më thonë energjia ime apo diçka tjetër, po hapet çdo gjë edhe më plotësohet. Dhe e madhe opel. A është vërtet me kaq pak seanca koi? Po, është e vërtet. Imagjino po të vazhdosh akoma më shumë. Si që kemi para, po jo, ka shumë studenta këtu që edhe kanë filluar dhe më vonë, dhe, dhe më thënë, nga qëndërsimi dhe praktika, e kemi patur plot të reagime, jo Ilber, jo, kemi patur shumë gjëra, po jo. Dhe rritjet vibracione dhe të mira të tyre. Pra, këto duhet të thonë vetë njerëzit që e kanë përjetuar, dhe shumë mirë që ne kujtove, është e vërtet. Dhe më thënë, paka shumë të ndryshon e gjithë jeta, kur bën qëndërsimi. Se lidhja jote me universin është ndryshe, ti ke fiton dituri dhe praktikon. Pra jo vetëm e dëgjon, mëson, por e praktikon, apo përsëritje mantrave, lidhja me elementet e natyrës, di më shumë gjëra se sa të tjerët, okay? Po është e vërtet. E di çka tjetër lutem. Un kam dhe vajzën 9 vjeç, që kam thënë që do ta fusim te grupi i fëmijëve. Po, do ta fusim te grupi i fëmijëve. Po, me sorpresë, edhe ka shumë qef. Por do doja Jo, dhe më thonë, unë për i bëj këto, gjitha regullisht, dhe për i bëj me shumë dashuri, më pëlqen. Ndërsa vajta, edhe e ke përësë shumë jam shumë mirë, ndërsa vajta... Nisi që tonë duhet të regullojmë kalamajt, s'ke fajt, kuptoj shumë mirë. Po, e ke përësë vibracionet e vejta, edhe unë ndikohem nga to afer dita. Edhe si ku më prishet pak, e ke përësë shë... Po, pa tjetër, të grupi i gjithë ka taj që kanë kalamajt, tani do bëjmë pak pushim, sepse gjithë do utojmë. Por sa të vim nga pushime, do rifillojmë përsëri grupin me kalamajt. Nga di ta bëte grupi e avancuar, mund të marrë tjetë apo do... Do t'ju lajmërojmë, do t'ju lajmërojmë. Po, pa tjetër, ata që dëshirojnë të vazhdojnë, sigurisht që të vazhdojnë. Pra, dituria është, dituria e nore nuk mbaron kur është, është infinite. Po ka të bazat shkallët e vetë, apo jo? Da, unë kam gati një vit e gjysë që ndjek vitet e tua, gjithashtu vetë prashantit. Edhe në anglisht, edhe jam përpjekur gjithmonë që ti respektoj gjërat që ju thoni dhe shumë gjëra kanë ndryshuar tek mua. Dua ta di si ndikon kjo gjë sepse në mënyrë se si ju e shpjegoni marrëdhënien mashkull-femër, e kuptoj. Po, nuk je para. Ni kemi thënë edhe qoftë në marrëdhënie, qoftë në me marrëdhënie me burrë, grua ose marrëdhënie tjera familjare, gjithë. Po, po, e veçanërisht kjo e burrit dhe gruas besoj është më delikate, më Në mënyrë se si e keni shpjeguar ju, është tjetër. Po, për ajo që është domos tani që jemi fillim, apo jo, unë ju këshilloj, që thjesht, kur i bën ato gjërat, bëj për vete. Okej? Okay? Pra, edhe në që se volon, tani për momentin, bëj për vete. Për shumë, mos jep shumë shumë si arrim. Sepse në që se, kur ti bëjsh mirë dhe kur ti rrit vibracion dhe tua, aji e shikon dhe automatikisht do të ndryshojë. Ka ca njerëz që nuk janë gati. Për shembull ti ka arritur evolimin shumë se sa ai. Okej, okay? Po i themi gjëra pak troç. Dhe ai nuk është gati. Tani mos ja prish të rezin. Okej? Okay? Kjo është gjëja që ti do bësh për veten tënde dhe për shembull nëse nuk të dëgjojnë ose nuk kurin thua për mishin ose për gjëra, po sepse neve kemi çdo njeri që evolon vet ka qejf që ti evoloj edhe të tjerë për rreth. Është diçka natyrale, okej? Okay? Unë kam qenë e ftuar për shembull në dreka dhe ndarka në shoqëri, edhe madje ata as nuk e kanë vënë që unë nuk e kam konsumuar mishin ndonjëherë. Po, më mirë që mos jam shumë serioze që mos fillojnë sulën. Po. Në qoftë se edhe në shtëpi për shembull nuk është normale që mund të hash gjellën tënde pa mish për shembull, edhe të tjerë le të hajnë. Burri gjithë tjerë nuk e çfarë ti bësh. Po, avash avash nuk do të mësojmë të tjerët me zorë. Ata kush janë gati, ata që janë gati. Nuk janë gati. Okej? Okay? Qose jemi brenda një matriksi, okej? Okay? Dhe vjen ti këtu dhe të vjen një rob ose një rob çaj ulitar dhe të del avash avash, do të kemi parasysh ato që kanë edhe rrotull, a do përpiqen që mos të marrësh sepse më do dalësh ti? Ëh? Me këtë aspekt, okej? Okay? Dhe jo çdo kush mund të gëzohet kur ti të rriten vibracionet e tua. Okej? Okay? Sepse brënda vetës, në vetë dje, gjithë kush e di pak e shumë një vejrën ku është. Në që ose një njëri tjetër që ke afer, në dhe, del, e jo gjithë duksojnë, kjo është realitet. Por në që ose ti vazhdojnë me ato të tuat, dhe për shumë ti mund të përsërisësh mantrat në një vënd ku je për vete.
Por jashta, tipo lidhesh me elementet e natyrës, natyra do të përgjigj, domethënë krijon një evolim për veten e vet. Ok, mirë, se zgjatëm shumë. Besoj sqaruam, ata që dëshirojnë të vazhdojnë, qoftë të vinë te grupi i ri ose të avancuar me mesazhe me gjëra që ti marrësh shënim sepse nuk i mbaj mend. Jemi bërë shumë veta. Ty kam ka qenë grupi më i madh i ri i kohës së fundit sepse un hap çdo pak a shumë çdo një herë në muaj hapim grupe. Një muaj i gjysmë. Mund të bëj një pyetje. Okay, për sa i përket kemi folur për ushqimin, ku për sa i përket kemi thënë që çdo qenie që ka gjak nuk duhet hëngër. Për sa i përket disa kakalecave? Produkteve të detit, si çfarë do të thonë qëndrimi duhet të mbajmë ata? Po tani sipas dëshirës, por un personalisht nuk i has ata. As peshkën, okay. As kakalecat, as midhjet, as gjë. Okay. Sepse nuk janë për njeriu, janë për detin. E di që Flora do mbërtasë, do na shaj, por un personalisht kështu. Kjo është një debat shumë edhe me të familjarës që mbarojnë për këto gjërat, por un jam kështu. Në fakt un që në 2015 më bëra vegetare. A vërtet është se jemi këtu te ushqimi? Edhe ti ke një shprehje tënde, e ke shumë kështu të bukur. Që kush do të vitë meditimi jot, është kështu si shalqini me prop. Edhe ky shalqini jot mua më ka dalë që në fillim kështu shumë i pjekur. Nga ata që çan vet, se kanë manifestu këto ilberat e gjana kështu. E shikon pra natyra. Unaza e natyra pa. Mirë njohë se shumë. Natyra të thot mirë, dhe më thënë të tjerët janë. Ma dje, unë, po, të paktën unë kam djerë për mjërësime së për shumë vite, gati 6-7 vite nga herë një diskallë nervi shqatik dhe tani jam për shumë mirë. Më më thënë djerë për mjërësim, me 2 muaj. Në meditimi lotusoshën, po pra? Po, po. Këna e si? Pa, që mjë njohë shumë. Dhe nuk je vetë një. Jo, do të ndaja si nga aspekti fizik, dhe më thënë shëndetësor, pasaj këto tjera, ta pashavash. Shumë bukur. Pra kur thot natyra, përgjigjet natyra që ti po bën një diçka të mirë, është dhurata më e mirë, sepse vetëm natyra, pra qenie e larta mund të thotë që po evolon. Të jep dëshmi, kurse çfarë thotë tjerët, që në të ulta në fakt në fund të fundit nuk ka asnjë vlerë. Është vërtet, Afrodita, edhe unë kam pasur 2 vjet një problem, nuk ka qenë shumë i madh i vogël, por nuk edhe pse jam vetë, domethënë naturopatinë të gjitha, nuk u zhdukte asnjëherë dhe me meditimin e harrova që e kisha se kam. Oh, fantastike. Lajmi për kryer. Gëzohem dhe do bëjmë akoma më shumë. Un fakt kam grup juve që keni ardhur të paktën këtu, mund të vini tek përpara se të fillojë grupi i ri ose kështu mund të vini tek seancat e avancuara. Okej, okay? Keni lejë. Natyrisht. Kështu që Afrita dhe unë dua të vi, si mund të regjistrohem? Ke sa të avancuara? Po do flasim privatisht, okay. Më dërgoj një mesazh që jam interesuar ose të vazhdoj ose të diçka. Ata që nuk kanë ardhur gjithë këtyre seancave, mirë është të vinë edhe te grupi fillestar që do hapen, sepse gjërat bazë janë gjithmonë më të rëndësishme apo jo? Rregull? Edhe të të avancuarët mund vini për të dëgjuar ose diçka ata që dëshirojnë. Që kanë bërë, sidomos, ose që dëshirojnë të dëgjojnë. Mirë, kalofsh i bukur, Shivnarajan. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë.